për mendi, budalli ku se pranoj, se kur e thonë qartë. E thash, duke se Greqia poluan shumë gurë për çështjen në bi. Ju si e keni parë njerë reagimin e Athinës zyrtare, deri tani? Me kemi diskutuar shumë herë. A ka ndonjë prapasken këtu, apo është vërtet e shqetësuar për rastin e Fredi Beleri? Unë di që Greqia prej kosh, jo tani, do më thonë, prej vitesh, prej vjetra, qindra vjetve, gjithmonë është interesuar për fatin e shtetasve të vetë që si jetojnë në Greqi. E grekve që nuk janë rezident në Greqi dhe që jetojnë në një vend tjetër, dhe vetëm në Shqipëri. Kështë detyrim kushtetuese çdo shteti, kështu që. Po mi pra rregu, po shumë Shqipëria nuk e bën këtë gjë, po shumë kur shkelet drejtat e një shqiptari jashtë. Greqia nuk i njeh minoritetet apo me kushtetut, kështu që. S'ka se si të kërkoj Shqipëria diçka. Shqipëria ka. Jo, ka lidhje se Shqipëria dhe Shqipëria duhet të interesohej për disa shteta që ka apo më ata nuk interesohet. Problemi fa im është se duhet interesohet normalisht. Po nuk i njeh Greqia. Normalisht duhet ne bash, po duhet i bëjmë thirrje edhe Greqisë që një minoritetet. Bëja një thirrje moçani se s'ka dëgjuar ndonjëherë. Kam gjithë të vide që të gjojmë shumë vëmendje. Pse, është kjo detyra ime që do të... Jo, ma jo, po, se ti e për drejtate njeri ju të edhe do jeshtë dhe për drejtate prakicave në Greqi. Po, bëjë një thiri, mo. Ku t'ja bëjmë? Kështet grek, mo, t'i njohi. Pse, më qaj jam unë, pse, kaq budolam diti mo dhe kaq misionar që të me ndonjë të grek, je, ke fringa shtet grek. Dale, më dale, nere më frikët, o bidon, mos provokon mua tani, se unë bëmë posime mirë me ty. Po jo, po të shikë këto bëjë thirje. Po bëja pra. Më ke dëgjuar ti mua këtë tipi im që kam 20 sa vjet në ekran. Më dëgjuar që të bënë një thirje. Ç'të më thonë kjo? Unë bile shuar për të kundërt. Ti ke mbaj qëndrime që shteti shqiptar duhet. Jo, unë thjesht ti pranoj. Unë thjesht e konstatova që ka të qëndrime, jo thirrje, dakor, po qëndrime në reciprocitet. Po qëndrime po. Domri të bëj analizën. Ti qëndrime me anxhetin, gjithë ne dhe ne qëndrime. Ja ta bëj analizën çani për reagimin e Athinës në qëndrim. Bëj qëndrim që shteti grek duhet të njohë. Si ka parë të gjitha mendoj ta sugjeroj. Mjaftu është na apo pa shteti grek nuk e njohur edhe për shkak të turqisë, edhe për shkak të shumë. Do të futem jashtë asaj ide studios. Po patjetër. Jo mos na çoni, një minutë se kemi tjetër debat sot. Se prandaj ka ruajtur shtetin, dysh do ishte bërë Shelia, dhe po çon si ka. Pra ne kjo është një njëjë pakisa që truajm shtetin. Valla jo. Jo, s'duhet të njëjë pakisa. Duhet të njëjë, bile bile. Ne s'duhet të njëjë. Bile këta i Mariotti që ka votuar Bereri, këta këta duhet zhdukur ndaj fare. Se këtu e kthejnë fare populizëm tani. Po atë do më lësh. A do më lësh të jem njerëj i lirë apo jo? Ndryshon regjistrin e komunikimit, s'kam problem. Po pse çfarë do të pyes ty? Po s'përdor të njëjtin. Po do të pyes ty. Përdor nga ironikja tek e vërtetë. Po bëj të duam apo? Po s'ka kërkoj as vot asgjë. Thjesht po mbaj. As politikisht korrekt, nuk kam detyruar diem. Absolutisht, as unë jam. Thjesht më lehtë të dy fish. Ta mbaroj tani analizën e cish, por edhe në pjesën time. Për reagimin e Athinës zyrtare, ja ta mbaroj vetëm çani. Ta më ndërprem, po pastaj unë do të ndërpres, do të flasim.